Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 17 në televizionin publik të Kosovës. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike njoftoi sot për 56 raste të reja me COVID-19 në Kosovë. Sipas raportit të 24 orësh, nuk është shënuar asnjë rast i vdekjes, ndërsa janë shëruar dhe 69 pacientë. Aktualisht në Kosovë janë edhe 1328 raste aktive me virusin SARS-CoV-2. Këshilltari për siguri i kombëtar i Presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Robert O'Brien e ka falendëruar Presidentin e Kosovës Hashim Thaçi për dekorimin e Presidentit Trump me medaljen e urdhrit të lirisë si mirënjohje për përkushtimin e thellë për banorët e Kosovës. O'Brien falenderon edhe për dekorimin e të dërguarit special në dialogun Kosovë-Serbi Richard Grenell, si dhe vetë atë me medaljen e meritave. Presidenti Trump është për krahas i vendosur i Kosovës dhe beson fuqishëm se masat historike për normalizim ekonomik të arritur në shtëpinë e bardhme 4 shtator të vitit 2020 do të ndihmojnë paqen dhe stabilitetin e qëndrueshëm në Ballkan. Është nder i madh që të qëndroj për krah banorëve të Kosovës. E çmojmë për krahin e fuqishme për zbatimin e normalizimit ekonomik me Serbinë, thuhet në letrën e këshilltarit O'Brien. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama i është përgjigjur deklaratës së ministrit serb Aleksandar Vulin, i cili akuzoi Shqipërinë e Kosovën se po lëvizin drejt projektit të Shqipërisë së Madhe. Rama shprehet se ka një të vërtet të thjesht që nuk do të mund të ndryshoj, ajo që ushtria serbe pushtoi Kosovën dhe jo e kundërta. Ai tha se Serbia nuk mund të hap gojen se sa ka avancuar Shqipëria në marrëdhënie me Kosovën mbi hapin e kufive të përbashkët, që është edhe një prej kushteve të mini Schengenit Ballkanik. Ai më tej ka thënë se është i neveritur nga deklaratat e Vulinit. Unë jam neveritur kur kam kuptuar që deklarata e ti nuk ishte meme. Nuk kam mundësi që një antar të bëjë një deklaratë të tillë. Në vitin 2020 të jetë një gojë kaq e shturur dhe një mendje kaq e errët. Ka vetëm një të mirë kjo, që ekstremistët shqiptar në Prishtinë më akuzojnë që punoj për Serbinë e Madhe, ndërsa serbët anasjelltas, tha Rama. Raportuesja për Kosovën në Parlamentin Evropian, Viola von Kramon, tha se Kosova do të kishte liberalizimin e vizave, nëse Parlamenti Evropian do të thoshte fjalën e fundit për këtë çështje. Von Kramon i është përgjigjur një postimi në rrjetin social Twitter të bërë nga faqja Kostada, ku thuhet se vetëm kosovarët nuk janë të lirë të lëvizin pa viza në Evropë. Njerëz, unë jam e vetëdijshme për këtë fakt. Fatkeqësisht nuk varet nga unë që të vendos për këtë. Më besoni, nëse ne në Parlamentin Evropian do ta kishim fjalën e fundit, Kosova do të kishte të njëjtat mundësi udhëtimi si të gjitha shtetet e tjera evropiane. Por është presidenti i Këshillit Evropian ai që e merr vendimin, ka shkruar von Kramon në rrjetin social Twitter. Dialogu Kosovë-Serbi në Bruxelles mund të blokohet për shkak të dallimeve për çështjen e themelimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë. Insistimi i palës serbe që për këtë temë të diskutohet tash e refuzimi kategorik i kryeministrit Hoti, por shihet si arsye se do të zvaritet procesi i dialogut. Nga koalicioni qeverisës insistojnë se nuk do të ketë kompetenca ekzekutive për asociacionin, ndërsa në VV nuk u besojnë deklaratave të tilla. Insistimi i palës serbe dhe kundështimi kategorik i palës kosovare për hapjen e temës së asociacionit në dialogun mes Prishtinës dhe Beogradit duket se do ta bllokojë këtë proces. Partitë në koalicionin qeverisës thonë se Serbia po përpiqet të bëjë obstruksione për të kurzuar dialogun, por që nuk do të jetë mbar. Nën kryetari LDK-s Ismet Beqiri thotë se në këtë kohë nuk do të diskutohet për asociacionin në Bruxelles, derisa zotohet se asociacioni në asnjë rrethan nuk do të ketë kompetenca ekzekutive, edhe nëse nga kjo varet njohja e Kosovës nga Serbia. Në asnjë rrethan nuk duhet jetë një statut dhe një asociacion i cili jep kompetenca ekzekutive dhe kryon pushtetin e tretë në Kosovë. Kjo nuk mund të pranohet nga pala jonë, sikur edhe të mos na njohë asnjëherë Serbia. Edhe partneri tjetër i koalicionit qeverisës, Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, shprehet e ashpër kundër diskutimit të asociacionit në Bruxelles. Deputetja AK-s Time Kadriaj thotë se kjo temë nuk guxon të hapet në Bruxelles. Konsideroj se çështja e asociacionit me kompetenca ekzekutive duhet bëhet vetë sipas vendimit të gjykatës kushtetuese dhe në asnjë mënyrë tjetër.
faktit që asociacioni i komunave me shumicë serbe nuk do të diskutohet në dialogun me Serbinë e ka gëzuar edhe opozitën. Por antarja kryesisë së lëvizjes vetëvendosja Albulena Agjiu shfaq frikën se bazuar në praktikat e kaluara, kryeministri Hoti e bën të kundërtën asaj që e thot. Tash ne jemi shumë, si më thënë, të lumtur që takimet në Bruxelles fillimisht, domethënë, janë shtyrë, sepse jemi të bindur që pavarësisht deklaratave të Hotit që i njëjti nuk do ta shtrojë në tavolinë çështjen e asociacionit apo zëdhënisës, ky bën të kundërtën asaj çfarë thotë. Shoqëria civile nga ana tjetër konsideron se insistimi i palës serbe për të hapur temën e asociacionit në dialogun me Prishtinën dhe Beogradit po bëhet vetëm për të zvarritur dialogun. Visar Gjambazi nga D4D thotë se nëse dialogu Prishtinë-Beograd në Bruksel bllokohet për shkak të asociacionit, atëherë barrën për këtë do ta mbajë pala serbe. Prandaj përderisa pala serbe nuk i ka marrë përsipër obligimet e saj, atëherë nuk e shoh të udhës që të hapen temat të cilat janë pajtuar palit paraprakisht para 5 viteve. Takimi i radhës në Bruksel ndërmjet kryeministrit Abdullah Hoti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić ishte paraprak për javën e kaluar, por i njëjti dështoi. Fillimisht ishte paqartë se a do mbahet për shkak të dallimeve për asociacionin, e më pastaj si arsye u bë edhe pandemia COVID-19. Vonimi i miratimit të projekt ligjit për rimëkëmbje ekonomike në rrezikon që vendin ta shpjerë në një kolaps ekonomik. Kështu ka thënë kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës, Bera Trukiqi. Sipas tij, dëmet që mund të shkaktohen nga vonesa e miratimit të këtij projekt ligji, siç janë mbyllja e bizneseve apo humbja e vendeve të punës, do të jenë të pariparueshme. Që po vënohet me kriza po fillohet. Edhe pastaj sa më shumë që fillohet, është shumë vështirë me u rikuperu. Pastaj disa dëme janë të pariparueshme. Nëse vim situatë më mbyllë mira biznese dhe me humbi mira vende punë, ato pastaj nuk i rregullon asnjë ligj, nuk i rregullon asnjë përkrahje financiare. Ne jemi në fazë shumë delikate, edhe e cila çdo ditë po bëhet më e vështirë. Unë po shoh shumë pak vullnet të partive politike, pavarësisht nga opozita, në opozitë, që këtë çështje ta trajtojnë me seriozitet. Ajo që unë përshë, dhe më thënë, të skena politika është dështimi me lezu situatën. Shumica ndoshta prej tyre nisën prej një pozicioni komod që e kanë. Një pjesë mirë të skenës politike, mirëqenja lidhet me vendin e tyre të punës që e kanë, edhe me mirëqenjen e administratës publike, aty ku i kanë punësu militante vetë, apo aty ku i kanë të punësu tafërmit e vetë. Dhe përderisa ata nuk janë të ndikuar nga kriza për këtë pjesë, do më thonë, të madhe të skenës politike, pa dalim, pozit dhe opozit, nuk ka alarm. Partia Demokratike e Kosovës Dega në Prishtinë kritikoi drejtuesit e kryeqytetit për mungesë vizioni për hartimin dhe ndarjen e buxhetit. Deputetja kësaj partie Eliza Hoxha tha se si pasojë mos planifikimit të duhur, rreth 20% e buxhetit të Prishtinës mbetet suficit. Për shkak të planifikimeve të dobta nga të gjitha qeveritë deri tanishme në Prishtinë, si nga LDK e po ashtu nga vetëvendosje, mesatarisht 20% e buxhetit apo rrëth 17 milion euro i humbin Prishtinës në suficit çdo vit, kështu ka thënë deputetja PDK-së Eliza Hoxha në një konferencë për media. Ajo tha se buxheti i komunës së Prishtinës, i cili u miratua ditë më parë, ka mungesë të vizionit që tradicionalisht po e përcjell çdo buxhet nga të gjitha partitë që kanë udhëhequr me kryeqytetin. Buxheti i Prishtinës tradicionalisht nuk përmbush nevojat e qytetarëve të saj, as familjeve, prindërve, fëmijëve, të rinjve dhe gjyshërve tonë. Për vite me radhë, buxheti i Prishtinës nuk ka reflektuar nevojat e lagjeve tona. Ju ftoj ta kujtoni një ditë të bukur kur ju ka ftuar dikush nga komuna që të diskutoni për nevojat tuaja në lagjet tuaja. Si pasoj, kemi një Prishtinë të paorganizuar, jo funksionale, nervoze, në hije, e cila ka rënduar jetën e secilit prej nesh. Sipas Partisë Demokratike në Prishtinë, buxheti i komunës së kryeqytetit nuk ka paraprak asnjë vijë buxhetore për përballjen me COVID-19. Ndërmarrësit e Prishtinës edhe një herë do të jenë vetëm. Vetëm në ballafaqim me krizën, pasi që asnjë linjë buxhetore nuk është ndarë për ta. Përkundrazi kemi zvoglim të buxhetit për investime në zhvillim ekonomik nga 500.000 sa kanë qenë dikur në 100.000 euro për vitin 2029.
Asamblisti PDK-s në Prishtinë Leutrim Retkoceri thotë se kjo komunë është kampione të pricave apo suficitit buxhetor. Ministria e Financave ka shkel të gjitha afatet ligjore duke dërguar qarkorën buxhetore për komunën e Prishtinës me 2 muaj vonesë. Ndërsa komuna e Prishtinës ka shkelur ligjin për veç qeverisë lokale duke dërguar në votim buxhetin pas afatit ligjor. Më tej në këtë konferencë u tha se duke parë këtë gjendje, PDK do të vazhdojë të mbezë zëri qytetarëve. Pandemia e ka rënduar edhe më tej gjendje në të mbjetuarve të dhunës seksuale. Kështu ka thënë drejtoresha e Qendrës Kosovare për Rehabilitimin e të Mbjetuarve të Torturës, Feride Rushiti, e cila thotë se kjo vëre e dukshëm me rënjën e numrit të rasteve të cilët kanë aplikuar për njohjen e statusit. Komisioni për verifikim, deri më tani, ka pranuar vetëm 130 aplikacione, derisa numri i përgjithshëm i aplikacioneve ka arritur në 1322. Nga qena Kosovare për rehabilitim për i 2015 deri më tani, e ndërzurat 321 raste, për tyre 220 raste veç përfiton penzion, ndërsa këtë vetë janë 38 raste që kanë apliku, edhe janë rastet të më dhënë rrethë në pritje për shqyrtimin 68 rastet cilat janë duke ju plëcuar dokumentet apo intervista me gojë si që përpërën komisioni. Një 36 vjeçar ka vdekur sot si pasojë një aksidenti që ka ndodhur sot në magistralen Prishtinë-Ferizaj. Zëdhënësi i policisë së Kosovës Daut Hoxha thënë se policia po i heton shkaqet e ngjarjes, ndërsa dyshimet e para janë se ishte vet aksident. Rajoni i Pejës është përfshirë sot nga rreshje të mëdha të shiut. Shiu ka filluar të bjerë para ditën e sotme dhe për pasojnë në disa vendbanime me njerë është vështirësuar edhe qarkullimi. Pamjet në vijim janë pranë mullirit të Haxhizekës në qytet, në lagjën Roka Qjeli, ku uji ka depërtuar edhe brenda në ndërtesat e solidaritetit. Të nderuar shikues, ishin këto të gjitha materialet e përgatitura për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit që na ndoqët. Mirupafshim.